Ura, çuna mirë se erdhët te kjo video. Falni. Mirë se erdhët te kjo video e re, e di çuna që kam shumë ditë pa bo video, se nuk dija ça me ju sjell. Edhe mendova, mendova. Thash. U, okay. Thash, t'ju sjell mm, freno, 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 mas. Okej. Na ra në video që. Okej. Atëherë. Thash t'ju sjell naj Stumble Guys. E çuna. Tashi. Këtu. Janë këto gjithë skinat e mia. Unë preferoj më shumë banana. Mos harroni të bëni like e subscribe se s'e keni idenë sa më ndihmoni. Edhe po bëjmë ndeshje. Pastaj më thoni mm, më thoni do vazhdoj, mos do vazhdoj. Me Stumble Guys. Okej, çuna. Atëherë. Edhe qoftë se kjo video merr shumë like, una do bëj një video ku loz me ju. Okej. Tash e bëjmë vetëm një ndeshje sa për. Që se dalë te turni i parë, maksimum dalë te turni i dytë ashtu. Që të bëj videon tamam jo si s'di me lujt, s'di me lujt. Okej. Bomboklat, bomboklat. Okej. Okej, kualifikum çuna. Unë marrë këtu, që mos na shtyaj. Okej. Çojmë këto. E çuna, mm, shpresoj që se ju pëlqen ta vazhdojmë këtë. Normalisht që se ju pëlqen edhe ta loz me ju. Edhe bëjeni viral çuna çojeni kushërirëve shokëve videon ta shofin dali sa më shumë. Edhe çuna që se ju pëlqen videot e mia vetëm thoni vazhdo, vazhdo, vazhdo se pas nëpër komente që shkruajti njoni te video shortsat vazhdo me video, vazhdo me video edhe unë po vazhdoj, po sjell tre video Okej. Okej, çuna. Po nuk e di ku do iki, nuk e di, nuk e di, nuk e di. Okej, është 100% mos. Ai 100% që më bën 0%. Çuna do t'iki, do t'iki, do t'iki, do t'iki, do t'iki. Okej, u kualifiku. Po të bëj stila çuna unë. Ai, sa ke stil. Kati. Kërce këtu, bam, okej. Çojmë çuna. Ça do ndodhi? Kush do iki? Edhe kush do fitoj? Për të mo! Çfarë ka humbur? Dhe fiton ky. Okej. Blaze. ALB. Mos. Këtu çuna 100% kam për tu. Ja, direkt e nisëm. Tura. Okej, bravo që na shtyvi që po pa. Bravo, mos. Okej, çuna. U, mut. Mos. Shala humb. Ah, që e fitoj. Fitoj, bëjmë të stilin. S'ka kjo. Ke çuna. Fitoj ky. Qa me po. Bëjmë dhe i çuna, bëjmë dhe tjetër. Bëjmë dhe tjetër për ju. Okej. Edhe kjo loja çuna, shumë e bukur.